Në Kosovë votohet Rey Manaj për kryetar komune. Në Kosovë po mbahen zgjedhjet lokale për 38 të kryetarët e rinj të komunave. Ndërkohë që fitorja e Shqipërisë 0-1 kundër Serbisë është manifestuar edhe në fletët e votimit. Në një prej tyre, një votues u ka hequr vizën të gjithë kandidatëve dhe ka votuar Rey Manajn, sulmuesin që i shënoi dje Serbisë.